Kryetari i Komunës së Ferisë Ajta Agimaliu ka pritur në tak ministrin e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Eqicën. Ata kanë diskutuar për temat fushës sociale, projekte që synohen të zhvillohen nga Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe Komuna e Ferisajt, investimet në këtë sektor si dhe politika qeveritare që synohen të zbatohen në nivel lokal me qëllim krijimin e mundësive për vende të reja të punës. Kryetari Ferisë Ajta Aliu tha se qeveria që drejton është jashtëzakonisht e interesuar të realizojë projekte që kanë ndikim në hapjen e vendeve të reja të punës, sidomos për të rinjtë. Ai theksoi se kanë hartuar një plan masash në këtë drejtim. Sot në këtë takim morëm edhe mbështetjen e ministrit Eqicës në këtë drejtim. Bashkë do të realizojmë disa projekte dhe politika sociale në favor të rritjes së punësimit, veçanërisht të rinjve dhe mirëqenies sociale, u shpreh kryetari Aliu. Në anën tjetër, ministri i Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Eqica u shprej vendosur në adresimin e kërkesave të Komunës së Ferisajt, forcimin e një raporti bashkëpunimi ndërinstitucional, si dhe mbështetjen e iniciativave të ndërmarra nga qeveria Ferisajt.